Reagon Dalina Buzi për Dea Mishel. Dy fjalë për Dea Mishelin ka publikuar ajo videon e radhës dhe këtë herë duket se tashmë e ka me vajzën e cila po komentohet së tepërmi në rrjetet sociale me komente negative për faktin e vetëm se luajti në një mënyrë shumë të egër kundrejt Luizit, Efi dhe Kjarës duke përjashtuar Kjarën nga Big Brother VIP Albania. Por të shohim të martën nëse Dea Mishel do të penalizohet nga ndjekësit dhe fansat e Luizit që janë të shumë për ta hequr atë nga shtëpia e Big Brother VIP Albania.